që raportin ta lexoni si ju intereson juve. Pse e kemi lexuar live këtu me profesorët e majoritetit? Unë nuk kam këtë mendim. Ma gjeni pak raportin, ma gjeni pak zërin. Dhe sigurisht prokuroria tashmë i ka gjërat të qarta, le të shkojmë përfundim. Po jo, përderisa Rama e ka më të qartë. Tha që ditën e parë që një laborator i specializuar e ka sjell. Pse nuk shkon prokurori thotë ky laborator e bën analizën, me që britaniku s'është i qartë. Sepse kodi kodi procedurës penale ka e ka të përcaktuar procedurën e ekspertizës. Dhe jo ai vetëm laboratorin japim, vetëm informacionin laboratorin. Që ju sqaroj britanik ju desh 3 javë për ta ndjerë. Që ju sqaroj më shumë duhet. Ministrët e nxori për 24 orë. Nëse nuk shkon, që gjithë këto kur çështja të shkojnë gjykat, të akuzuarit ndër ta dhe zoti Saljani, do të kërkojnë e mbyllim emisionin. Një sekond. Do kërkojnë ekspertizë përsëri. Do kërkojnë ekspertizë përsëri. Patjetër, dhe normale është. Sepse avokatët e palëve të interesuar. Jo, unë të bëra pyetje tjetër zonë bazë se po ikën. Përderisa kryeministri ka dijeni që është falso dhe e ka vërtetuar në laborator, pse s'ia dhënë dispozicion prokurorisë, me që prokuroria është e paaftë të gjejë një laborator që ta ndaj? Sepse për prokurorinë, ai laborator apo ajo ekspertizë nuk ka asnjë lloj vlere sepse është bërë jashtë procedurës së përcaktuar nga prokurori. Jo më vetëm laboratorin tregoj ai se mbas është laborator me i zoti. Nuk ka vlerë juridike, Fevzi. S'ka as para, më po e bëjmë prapë tani ta laboratorin. Jo të tregoj vetëm emrin e laboratorit se e çojnë tani ata. M'fal, fal. Dhe për 24 orë bëk ai laborator, sa që bëri në parë. E para një herë është që un po ju them përsëri që gjithë kjo do kaloj përsëri. Ajo që për mua është e rëndësishme sot është un kam dyshime dhe për këto jam drejtuar prokurorisë që videoja që transmetuat ju është bërë në mënyrë të qëllimshme nga Florence Hoxha, kaq për qëllimet të